Në një kohë kur qeveria apelon qytetarët për kursim të energjisë elektrike duke vendosur katër fishimin e çmimit për familjet që konsumojnë më shumë se 800 kW, veç qeveria dhe institucionet nuk kanë marrë asnjë mas për të ndaluar abuzimet me energjinë. Pasi pak ditë më parë Syri Televizion transmetoi pamjen nga veriu në jug, ku të gjithë institucionet publike në vend abuzonin me energjinë elektrike gjatë natës, këtë fundjavë sjell denoncimin e një qytetari nga Lezhë, i cili tregon se si oshe abuzon duke e mbi faturuar, të cilit gjithashtu i është ndërprer energjia pa të drejtë. Aslan Keta nga Shëngjini, cili prej vitesh jeton jashtë vendit, denoncon OSHE-n si ka ndërprer energjinë elektrike me pretendimin se është debitori shumës prej 300.000 lek të vjetra, që prej vitit 2016. Edhe më kam vu 2 muaj faturim afrofe, një kohë po e përsëris që jam përsëri me macë. Edhe këto 2 muaj kam ngel debitor po të papaguar, nuk i kam likuiduar këto 2 muaj. Pra, të parësishme që ti paguaj një kohë kur nuk kam. Shtëpia është jashtë funksionit, nuk është shtëpi e banueshme. Ai tregon se edhe pas ndërprerjes së energjisë, OSHE-ja ka faturuar energjinë në mënyrë afrofe. Kam një mbi faturim që nga viti 2016, një kohë kur jam me macë të energjisë elektrike, macë është funksional, kanë ardhur dhe kanë verifikuar edhe në teren OSHE-ja. Aslan Keta ka bërë disa ankimime pranë shërbimit ndaj klientit, por ende nuk ka marrë asnjë përgjigje për abuzimin ndaj tij. Mu këto vazhdojnë të mlojnë akoma debitor. Kam shku disa herë të shërbimin ndaj klientit, kam bërë disa ankimime, i kam bërë ankimime, përgjigje nuk kam marrë, disa herë me thonë nuk e dimi, ngarkon sistemi, na nuk mund t'japim zgjidhje. Për disa tjera më kanë thonë, për disa ankimime tjera prapë që kam bërë, më kanë thonë në është këtë përgjigje, po në është këtë negative. Abonenti Aslan Keta dëshmon në përmjet librezës e pagesave të energjisë se ka paguar regullisht tarifën e shërbimit për rreth 400 lekësh në muaj, për shkak se nuk ka konsumuar energji elektrike në banes, pas jeton jashtë vendit. Nga në tjetër OSHE e Lezhë, bëri me dije se çështja familjes do të ndiqet nga inxhinierët dhe ekspertët e fushës ditën e hënë, me qëllim dhënjes së një zgjidhje dhe riksimin e energjisë për familjen e Aslan Ketës.